Mirëse u rikthyet, 31 maj 2022 është data e sotme, për cilëm kështu muajin maj të 2022-shit sot. Shpresoj të jeni mirë edhe të jeni duke na ndjekur deri në fund programit, duke nisur nga ky moment deri në orën 11, jeni me mua dhe gjithçka që kemi përgatitur. Para pak minutash unë ju tregova se ç'kemi për ju ditën e sotme, kështu që duke parë dhe orën që është 9:12 minuta në këtë moment, nuk po zgjatem më, po përshkojmë një herë tek Florenca, e cila sigurisht na pret për të realizuar dy recetat që ajo ka vendosur ditën e sotme për të sjell si propozim tek ju. Dhe më besoni që të dyja janë shumë të shijshme, por përveç kësaj janë shumë të thjeshta. Hajdeni me mua. Florenca, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Alban. Si jeti? Mirë. Si ke qenë? Mirë, shumë. Me shëndet? Mirë, ti mirë. Lodhur, mërzitur? Kështu ta kur takohen shqiptarët, kështu thonë. Si ke një. Si ke një, është si ke një, si ta përktheu, si ke gëzirë. Nuk më mirë s'përgataro, okej. Unë ju thash të gjithë shikuesve që janë duke na ndjekur sot, që jemi duke realizuar dy receta të cilat janë plot shije, por janë edhe të thjeshta. Shumë të thjeshta, shumë të thjeshta. Madje më të thjeshta s'ka ku të shkoj. Okej. Më trëmb kur ma thua këtë. Pse ke hallin që ça do bëjmë pastaj? Do fillojmë edhe të flasim pastaj. Laka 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 laka. Receta parë është kunguj të mbushur me ullinjë dhe me ricota. Okej. Po. Kunguj të mbushur. Ka dhe për bërës të tjerë, po këto janë ato që e emërtojnë këtë recetë. Është receta bazike kjo është, pra pastaj përbërësit e tjerë i themi tani shpejt e shpejt. Më jepni pak grafikën ju lutem, t'ju themi përbërësit e kungujve të mbushur me ullin dhe me ricota, ose me gjizë pak kripë, si shtot të keli. Më njëta gjë është në fund fundit, me gjitha të ricota, ku di unë, është një emërtim që është i njohur tani, nuk është se është gjë e vështirë për të mos e ditur. Po pra se më kënaqin fare, nëse për të them pas lexoj përbërësit. 4 kungu jeshil, 150 g rikota, 50 g ullin të zin, 80 g bukë thërmuar, 100 g djath parmigjan, një vezë majdanoz dhe vaj ulliri. Po thoja që janë fantastik njerëzit që komentojnë rikota, çfarë është rikota, sikur nuk e din çfarë është rikota. Rikota është një lloj gjizi, gjiz pa krip. Po. Sa të shkruaj gjizë pa krip, shkruaj ricota dhe ju e kuptoni. Po. Kaq. Që kam si kështu si me urdhërore sot. Po. Po, filloj? Filloj. Unë kam para përgatitur kungujt. Kjo recet është e caktuar që kungujt duhet të jenë këta kungujt jeshil të errët. Mund të bëhet dhe me ato, por ato janë pak kungujt më të butë se këta. Kush janë ato? Kungujt e zbardhur që janë pak më të hapur, okay. Janë dhe më të butë ato Alban. Okay. Ndërsa këto janë më të fortë. Unë i kam ndarë në dysh dhe ja kam hequr tulin e brëndshëm kungujve, i kam hedhur pak krip dhe në momentin që ato bëhen me krip, fillon ujzimi i cili depërton brënda në për kungull. Ndërsa mbushjen e kam hedhur tek një tas dhe nuk e çojmë dëm. Kjo mbushje do përzihet me përbërësit e tjerë. Atëherë, unë këtu do të hedh rikotën. Po i vika gjumë njëri të ndej. Urdhra. Po zjojnë që herët, s'kan faj. Po. Do të hedh vezën, ti përzihej për para këto. Sigurisht edhe kungujve të coptuar mbushjes së kungullit, i kam hedhur pak kryp. Tashi do të hedh vezën. Hodhëm vezën. Po. I përzije i mire mirë, bashkë, që rikota të bëhet e një traqme, mos qëndroja shu e fortë si që është. Ose gjiza pa kripë, se mund të përdori dhe gjizën pa kripë. Po, edhe atë mund të përdori. Po si kur jemi mësuar me këtë edhe se si na duket. Por mua nuk ka njësojë, si ti them rikota, si ti them gjizë pa kripë. Atere, e bëm për zjerje, ja u bën një masë, e tilë, do hedhim dhe bukën e thërmuar. Okej. Buka e thërmuar gjithmonë kur përdore, dihet që është një lidhë se shumë e mirë. Mund të bëni dhe bukë të thërmuar në shpi me bukët që ju kam betur, ta bluani në mikser, dhe përfitoni një bukë të thërmuar të freskët fare. Nga duart e juaja. Si po duket Alban? Mirë. Po duket mirë deri tani. Po të ndjek me vëmendje. Do hedhim majdanoz. Unë kam marrë majdanoz të cilin unë e kam tharë vetë. Thjesht majdanozin e freskët e mbështjell me një kartopicet edhe e fus në frigorifer, asgjë tjetër.
E ke kapur si... Si qfar? Si ganxhe ke kapur. Krush kur e ke dorën e madhe. Po pra. Pap. Duke, do hedhim dhe ullint. Ullint, sigurisht, po, do t'je pafar. Ullint, po, pa tjetër, pafar. Atere do bëjmë... Do t'si tavën ullint? Mushit masil, po. Të cilin ti e ke lyer me pak po, vaj. Po. Dhe fillojmë me mbushjen tani. Po. Mos ma largohet shumë. Jo, a, atë, atë. Po. Po ja ullint këtu pra. Edhe ullint i dua se do bëj këtë mbushje. Po si ti vëm? Ja. Okay. I vuri komcat. Gjasi veshje. Alban. I vuri komcat. Po kur ti hash, ta shikosh sa të mirë që je. Po unë nuk i shava, unë nuk thash asgjë. I vuri komçat se ngjante kështu vërtet si këmish ose si jaketë. Po pse keq është? Po jo, sa gjë. Shumë bukur është. Dizajn Alban. Po po. Po pra. Ka që shkjo e cita? Po, a tham që më thjesht s'ka ku të shkoj. Do t'i hedhim djath parmexhan, do t'a fusim në furr, të piqet. Sa kohë do rinë kështu në furr? 30 minuta. 30 minuta. Po. Po, pa, po, si kam hiç shef këto receta që bën për 2 minuta kështu, përgatitje, po, pastaj duhet një ditë të tërë po, ta presësh që të bëhet, po, si puna e groshës. Po, edhe ato që ti lësh aty në zjarr duan një orë të bëhen, pavarësisht se ne nga ndonjëherë nxjerrim më shpejt. Gatimi në zjarr aty në tenxhere. Mhm. Kur gatuan gjellë, bëhet fjallë, se këto janë gatimet shpejta, po, Alban? Po, pa tjetër. Ato duan një orë gjysë ka gatime që bëhen për 2 orë, Alban. 2 orë... Po, i mëjt, diun që ka lëllë gatime, shka po, gatime që do një ditë të tërë. Ne, po, i sjellim në kujtes gatime që mund t'i bëjmë tani këtu direkt. Mirë, se përgjithsisht gjajtë mbushura pëlqehen, për shumë... Po, pra? Patëllxhanët e mbushur, kumujt e mbushur, domatet e mbushura, pëlqen, realisht. Po, kjo është një opcion që i konsumojnë dhe fëmijët, kur i sjellë në këtë pamje. Dakor, ja. Po, ju duket një gjë e mirë, e këndshme. Zakonisht i kanë qef këto gjëra. Këtë i bëra sot, me? Ju bëra një picë mbrëm. Picë? Picë. Picë kështu? Picë. Apo pic normale? Pic normale, më me mbushjetën dhe me gjëra brënda. Edhe vdesin fëmijët, nuk e di. Nuk e di. Se mos vetëm fëmijët? Nuk e di. Jo vetëm fëmijët, më beso. Ti vë kështu. Do në nxjerë. Të ndrojmë atë pozicionin njërë, Alban? Të shofim që si të në nxë. Tavë. Po, vendosja në tavë është puzzle më vete. Po, se... Një pa tjetër? Po, atëre. Mund të në zërë një aty, apo jo? Këtu. Dy aty. Po. Po këtu. Ja, ta provojmë, ta provojmë. Po gjithë në një të votë, s'këllë. Po ja, ta shojmë. Me ngjeshje, ta shojmë. E më tani. Si të kurbani u nazës? Kush është e alë? Urbani u nazës. Po, po, pa tjetër. E, juve... Neve? Ne hypnim në 7 mëngjesit, fillonim punën, dhe hypnim që në 6 mëngjesit, edhe ishin ato buzat plot. Plot, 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 plot. Shqyr, që ka ikur eko. Shqyr. Se imaginoni të ishte prapë. Se besoj se do t'in zeja Alban? Alban... Alban, pëse Alban? Arlban, kush ishte me Ar, që e nise? Ardit? Jo, do të nga se shë Arditën ti tani. Jo, ka Ardit të tjerë. Po, e kam fjallën për ato që janë këtu ke ne. Bëjshë ka Ardit. Se kam parë Arditën? Të regjia. Edhe një. E zë, thua? A je sigur? Ja, ta bëjmë pro, ja shkurtojmë që kë bishtin. Ja presim bishtin. Ja presim bishtin. Këto janë manovrat e guzhinës. Si ka qenë? Ka qenë një prallë duke një film vizatimor, dikur një një kohë me dhe pra me bishtë të prerë? Se di këtë më ashtu, e? Po. E po mirë, unë se ka... Jam i lashtë, kur kujtojnë këto, më kujtojnë vedje që jam shumë i lashtë. Alban. Urdhëro. Do qëfarë? Dhe ja presim bishtin? Po. Me thikë? Ja, se ja presim këtu. Me kërëshër?
presim e fik, të marrë edhe një dy uli. Ti marrësh? Aty mos në ambesi pa uli. Unë një po e vë. E vure një ti? Po. Një e vura, duen edhe dy të tjerë. Ja se në dhe... zirë. Ja, ti ka dhe këto pjesën këtej. Edhe sa dueshe? Pe nga dy. Jo, ti mund të edhe sa duash, po dy ka vëndë. Mos ma hiq djathin parmezan. Nuk e qas zjo, vetë të menë që s'poj përdor më. Të tjera të ki prek me dorë. Tani. Vajin e ulirit. Mos u shqetësoni, se do ju bëjmë prap një rezume. Do ju themi edhe njëherë si e kemi realizuar këtë tavë. Kaq të shpejt. Djathin parmezano. Po, i mbulojmë me djath parmezan. Po. Këtë javë do ju japi shumë shije. Po, i mirë është. I mirë, në vërtet. Dje bëra një risotto edhe në drek, se pizzën ja bëra në darë, edhe me tartuf e bëra. Me tartuf? Po. Risotto me tartuf për kë? Për shpinë. Aha, për kë? Për fëmijët, dhe do thoja bravo si e hanë. E hanë ata. Tartufin? Po. Me vërtet, bravo. Tartufi është nga ato shije shumë e vështirë për të përshtatur. Është e mirë, ka dhe aromën special. Varet, ka njerëz që nuk e durojnë. E vendosim në furrë. I hodha desha të thoja që i hodha djath parmigiano, i dha një shije fantastike. Nuk diskutohet, tjetë e keni edhe tavën të cilën sa për vendosim, do bëjmë një rezume të gjithë që farë kemi bërë, për para se shkrim të grafika me që për thoja se në angelin fjallet gjysëm për gjysëm për punën e tartufit. Tartufi është një produkt, një rënjë, praktikisht, që jo të gjithë e duan. Që që shi, është si puna e selinos, ose si puna e finokut. Për shumëllun, finokut nuk e dua. Ka njërës që e kanë shumë të rëndësishëm në pjesën e dietës pyre. Edhe unë e dua finokun. Ka shumë njërës, ka pak njërës si puna ime, që nuk e duan finokun. Njëta gjithë ndodhe dhe me tartufin. Ama tartufin... Varet nga shia, edhe mua më pëlqenë, por ka njërës që nuk e durojnë do të. Dhe shia ndaj tartufit, që është një rënjë, pa kujtoj këtë, është një rënjë, shia ndaj tartufit nuk mësohet. O të pëlqen, o së pëlqen, nuk është nga ato shije që ti hajtë se duke e ngrën të do të mësohet. Jo. Si puna e selinos. Jo, ka dhe njërës fiksuar për shumë me koprën, po dëgjua nërën e koprës, absolutisht nuk hajnë asë ushqim tjetër. Exakt. Po tjetë në prani. E njëta gjënë dofë për saj përket pjesës tartufit. Pra ndaj të thash, wow, si hanë tartufin, sepse fëmijët realisht shumë e vështirë që të përshtaten me këtë shije. Me gjitha të, thënë tartufi që si shte fare në listë sot, se im pak vëmëndjen të kreceta e ditës sotme, me jepni edhe njëherë grafikën e kësaj recete, që përsërisë edhe njëherë produktet që ju duen për realizimin e kungujve, të mbushur me ullin dhe me ricota, ju duen 4 kunguj e shil, ju duhet një kokërvez, ju duhet 150 gram ricota ose gjizë pa krip, se di që do thoni, o, për ricota gjizë pa krip, për shumë si thoni gjizë pa krip, për shkurtim, i kemi thënë ricota, një të gjështë, 50 gram ullin të zi, 80 gram buke thërmuar, 100 gram djath parmigjan, majdanoz dhe bajoviri. Ka që ju duhet për të realizuar këtë recet, pra kungujt e mbushur me ullin dhe me ricota ose me gjizë pa krip. E kemi vendosur në furë, do të doj 25 minuta dhe në 30, pa tjetër do të doj për të pjekur, pra dhe në fund programit më sakt të pjesës së gatimit, besoj do jetë realizuar në 180 gradë, dhe do t'i nxjerrim pastaj në fund për t'i servirur. Specifikat ja u tha Florenca, do i përsërisim edhe një herë, se kishte ca specifikat të pjesa e kungujve, pra që du t'jena të kungujt me ngjyrë më të errët. Ngjyrë më të errët, të gjelbër për të errët. Jo ato që janë pak më të zbardhur, se janë më të butë. Jo, ato këta kungujt e zi, themi ne. Po këta kungujt, kalojnë në zjerje apo një gjyrë? Jo, asgjë, ashtu si që janë. Ashtu si që janë. Okej, shumë mirë. Se janë detaje të nevojshme këto për t'i thënë, për mënyrën e realizimit të recetës. Tani, do shkojmë për të parë se çfarë oferte do na sjell sot Top Shop. Unë e di se çfarë oferte është, e kam qenë prezent kur është gjiruar, sigurisht, por është një produkt të cilin do ta pëlqeni shumë, është shumë i bukur, është një tavë qelçi fantastike, që unë mendoj që do ta keni që të gjithë në shtëpi, pastaj e kam thënë edhe herë tjera nëse shtëpia juaj ose kuzhina juaj nuk ka të paktën një element delimano, do të thotë që nuk është një kuzhinë prej vërtetit. Dhe kjo tava e plotëson në perfekcion, realisht, pjesën e një kuzhine të bukur
dhe një kuzhine funksionale. Kështu që e ndjekim dhe më pas do rikthehemi sërish për t'ju dhënë recetën e dytë për sot.